Pikërisht jemi në fazën e përgjigjes. Fazat janë përcaktuar në gjithë botën dhe vendet e qytetruara të Evropës. Tani jemi në fazën e përgjigjes. Çfarë strukturash disponon Ministria e Bujqësisë për të realizuar koordinimin e gjitha strukturave shtetërore për ndërhyrjet operacionale, ndërkohë që qendra kombëtare e emergjencave civile është aktualisht në Ministrinë e Mbrojtjes dhe strukturat operacionale dhe të koordinimit janë në Ministrinë e Mbrojtjes. Çfarë strukturash disponon ju për ta realizuar këtë? Përse sot ju në cilësinë e kryetarit keni filluar prishjen e ndërtesave të cënuara, ndërkohë që ne akoma nuk kemi futur në fazën e prishjes dhe të rehabilitimit, e cila kërkon së pari të kufizohet që mos të viktimizohen njerëzit që shkojnë drejt banesave, dhe më pas do të duhen shumë ditë pasi të jetë bërë vlerësimi i strukturës për të filluar prishjen dhe rehabilitimin. Prandaj edhe ju pyetat se keni marrë detyrën dhe keni filluar ca punë para kohë dhe mund të rrezikon njerëz. Jo, nuk ka filluar punë, bilejemi mbrapa me... I këmëtoja po prishte në palatet, lutëm. Atëre të lutëm, do mlesh ta përgjigjem njerëz se bë një pyetje. Patjetër. Atëre, unë jam caktuar si ministër për të koordinuar gjithë veprimet e qeverisë dhe pushtetit vendor në lidhje me këtë fazë, nuk jam në bazë kuj ligji. Si ministër bujqësie për të qenë ministër bujqësie. Në bazë kuj ligji në 17 korrik keni miratuar ligjin për emergjencat civile dhe duhet të jetë o ministri e mbrojtjes ose ministri i infrastrukturës, lutem shumë. Ju keni votuar për ligjin 45/2019, 17 korrik. Dakord, pra, në qovë se keni kundështime, mund të aqoni gjukatë administrative vendimin e komitetit edhe të qeveris për këtë gjë, kjo është e dreta juaj. Unë mendoj që është një situatë ku kërkon një kokë për të koordinuar të gjitha strukturat vendore dhe qëndrore. Uroj që tjeni ju e vetë një kokë që mund të bani këtë punë. Mund të minister, ka që... Për të koordinuar, jo ta bëjmë të punë. Gjithë bashkë. Koordinimi dhe drejtimi në rastin e Tërmetit është komplekse, zoti ministër. Nuk kemi emergjencë bujqësore, kemi emergjencë Tërmeti. Më fal ta mbaroj. Të më kuptoni drejt, jeni jashtë profilit për të menaxhuar këtë situatë Tërmeti. Në lidhje ka gabuar komiteti ndërministror. Në lidhje me të lutëm, a mund të flasë... Po, pa tjetër, të përfundoni dhe në tuaj. Folë, po s'ka argument. Jo, të lutëm, të mbaroj. Në lidhje me faktin që kemi vepruar më shpesë se ç'duhet, unë do thoja që për këto ndërtesa që ne po prishim, jemi më vonë, bile, jemi vonë, sepse ato përbën rrezik për gjithë ambientin ku ato ndodhen. Shtri perimetrin ku fizohet dhe prit. Ekspert, inxhinier, shqiptar, inxhinier, do mlesh të ashtë të lutëm, kur ishtë ti përgjegjës, ta bëja shu si shdje ti. Ne këtë gjë kemi bërë me ekspertizën më të mirë europiane, që ta dish. Dhe me inxhinierët, unë sot kam qënë në vendin e prishjes me inxhinier të huaj dhe ka qenë kërkesa e tyre që ne të fillojmë prishjen atyre objekteve. Kjo gjë unë nuk e marr unë atë vendim. Unë nuk e marr atë vendim. Kjo është e vërtetë. Si ministër bujqësie, unë e marr atë vendim në bazë të gjithë protokollit të krijuar nga akti i konstatimit dhe proces verbali që kanë mbajtur inxhinierat në vënd, me bastë të vendimit të këshilit bashkjak të bashkisë Durrësit dhe në bastë të një vendimi ekzekutimi që ekzekuton i KMT-ja. Atëhere, pra, bastë e vitore është e plotë. Deri nesër në orën 12, zoti minister, të rekomandoj që rekomandimin e eksperteve të Evropës, deri nesër në orën 12, rekomandimin e eksperteve më të mirë të Evropës dhe vendimin e bashkisë për prishet duhet ja japish medjavës. Bëje publike, po që se ke rekomandimet e eksperteve për të prish palatin sot. Dhe po të them atëhere... Unë isha në teren me ekspertët. Ore zotri, rekomandimi për prishin e objekte bëtë në shkrim. Isha teren me ekspertët huaj. Se prandaj u dharë dhe rekomandimi në 21 shtatorë, dhe në tek palati që u shpalli i pabanushëm thuman kanë vdekur 9 persona, dhe nuk u rrethuar dhe nuk u kufizuar me shirit. Po bëjnë diçka më shumë që ta kuptojmë. Ta po i prishin, aq më mirë, nuk ka rekomandim, nuk ka. Po mos thot se kam rekomandim nga ekspertët. Atëre, prem që se pyetja ime është kjo. Ja një minutë që ta sjaroj pak, sjarojmë dhe unë e para. S'ka rekomandim. Një sekond. Edhe nëse nuk ka rekomandim. Ne pam që në 21 shtator, disa prej banesave dhe kjo blend sjarohet, ndoshta ka dhe përgjegjësi penale, është histori tjetër. Kanë qenë pabanueshme
dhe kjo do na shpjegohet zyrtarisht apo jo, dhe njerëzit kanë qëndruar prapë aty. Tani është më mirë ti prishin më një herë që njerëzit mos shkojnë prapë. Po jo, jo sot. Apo jo sot, të rinë aty. Sot duhet kufizohen dhe truhen. Dhe njerëzit futen. Sot duhet kufizohen dhe truhen, jo të lutem shumë. Po s'kemi kapacitet. Po, jo, sepse janë, o shet. Më mirë ti prishin ato që janë për të prishur. Oeni, të lutem, Oeni, të lutem. Oeni, të lutem, nëse ato ndërtesa bien sot, s'ka lidhje me njerëzit, ka lidhje me ndërtesat që janë rreth rrotull. Nëse ato ndërtesa i pallat i rën vetëm në dy kate, do bjerë për shkak të kushteve teknike se nuk mban më, do prishi dhe pallatin që është ngjitur, dhe pallatin që është majtas, dhe pallatin që është djathtas. Kështu që prandaj merret vendimi që të prishen sa më shpejt që mos sënoj ndërtesat e tjera që ka rreth rrotull. Tash çfarë them këto bëjnë inxhinierat? Është marrë si vendim. Po bëjmë muhabet sikur jemi përgjigje ka logjik. Është marrë vendimi i Këshillit Bashkiak të është marrë vendimi Këshillit Bashkiak të Bashkisë Durrës, po patjetër. Okej, okay, do ta shikojmë nesër do të jetë. Atëherë, kjo është një përgjigje që ka logjik apo jo? Edhe mirë do ishte që nëse është kështu, patjetër. Do ta shikojmë vendimin nesër. Sepse ne patëm dhe një ekspres negativ. Po, si është shumë herë, po ka procedura ligjore. Jo, jo, ka procedura ligjore për këtë. Po, meqense nuk e kemi, nuk e kam këtu vendimin, nuk po e vën dyshim. Po ja, pra do të shikojmë ato ta kesh. Nuk po e vën në dyshim. Do ta sjell unë me WhatsApp eni. Dakor, perfekt. Do ta sjell me WhatsApp vendimin. Dakor. Bile ka vendim të Këshillit Bashkiak, jo të kryetarit bashkisë.